Partia Demokratike vjen denoncime ndaj qeverisë për çështjen e tenderëve sekret në situatë pandemie. Sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi deklaroi se në këtë kohë të vështirë kur pandemia COVID-19 ka bërë dhe më të vështirë edhe më të pamundur jetesën, është faktuar si prioriteti më i madh i qeverisë është të vjell me çdo lloj forme dhe mënyre. Në këtë kohë të vështirë ku pandemia COVID-19 e ka bërë edhe më të vështirë, edhe më të pamundur jetesën, është faktuar se prioriteti më i madh i qeverisë Edi Ramës është të vjedh me çdo formë dhe mënyrë. Akoma më shqetësuese është heshtja e prokurorisë, karantinimi i saj, futja në xhepin e Edi Ramës, që ka bërë që hajdutët e qeverisë të marrin zemër. Nga njëra anë, Edi Rama bërtet nga mëngjesi në darkë se buxheti nuk ka para, se mundësit këto janë, se ai nuk mund të ofrojë më shumë mbështetje për familjet në nevojë, për biznesin e vogël, për biznesin prodhues, për fermerët apo për turizmin, dhe nga ana tjetër nuk lë rast t'i kaloj pa vjedhur me tendera. Bardhi tha se dhe letat higjienike për të sëmuret me Covid dhe stafin mjekësor që kujdes për ta janë shpallur sekret. Forma më e re për t'abuzuar me paratë shqiptarëve në këtë kohë pandemie është klasifikimi sekret me firmën e Edi Ramës të tenderave anti-Covid. Nuk u ngopën duke vjedhur me maskat për mjekët, me testimet për qytetarët, me respiratorët për më të goditurit nga virusi, pajisje që i kanë bler deri në 4 fishin e çmimit tregut, por janë vërsulur deri aty, ku nuk janë pret mendja askujt, tek letrat higjienike. Më dëgjuat shumë mirë, kanë klasifikuar sekret blerjen e letrave higjienike për të sëmurët COVID dhe stafin mjekësor. Janë plot 10 tendera të rinj, të zhvilluarat gjitha në datën 18 prill, që qeveria i ka klasifikuar për sëri sekret shtetror. Është e pa imaginushme që mes këtyre kontratave sekret shtetror janë edhe tenderat për blerjen e letrës higjienike me procedurë sekrete, apo letrave të duarve dhe të kartopicetave. Jam i sigur që çdo kush që po e dëgjon këtë tani nuk u beson dot veshve. Por vendimi i qeverisë Edi Ramës, që është publikuar edhe në fletore zyrtare, nuk lë vend për asnjë hamendje. Letrat higjienike për të sëmurët me Covid dhe stafin mjekësor që kujdeset për ta janë shpallur nga Edi Rama sekret shtetror. Njerim më të madh për një qeveri nuk mund të ketë. Ka arritur deri aty sa një procedurë që përdoret për interesin thelpsor të shtetit, atë të sigurisë kombëtare, e përdor për të mbuluar me siguri vjedhjen e rallës me tenderin sekret të letrave higjienike. Ky është treguesi më domethënës se deri ku shkon babzia për të vjedhur paratë e shqiptarëve, të cilët për shkak të pandemisë dhe mungesës së ndihmës nga qeveria janë edhe më të dobët ekonomikisht. Ndër të tjera, këtë veprim Bardhi cilësoi shkeljet e ligjit dhe kërkoi që prokuroria të dalë nga karantina.